ti e ndjerë gjatë jetës tënde? Kësi jo, kemi të thosë Sasha e ca gjana. Unë jam gjallë luftë, jam pi Gjakovës, edhe jo veç nga ana e shqiptare, nga ana e serbe, edhe nga gjithanë, gjithmonë kemi qenë mes zjarëve. Kështu që si familje, si unë, si person, ja kam gjithë njëre ma të letë fështirë që kam pasë, që kam muzika i vetë një sen që më ka bo një ma konfident, dalë para njerëzve, ta thëmë atë që mendoj, edhe pasaj njerëzit kanë fillu edhe me ndryshu. Do më thonë, gjithmonë ndryshimi janë njësë me vetën. Racizëm kime pasë gjithmonë. Qa është me randësi, po mësë me viktimizu vetën. Se kur e viktimizon vetën, a i fiton. Kur ma bërë me shenjë për të këshenja dhe tua? Po, e në dothika do gjona, si i rinë. Për shkak likurës ti e, a kështu ti e ma ndryshe, në shkollë, kështu që ndodhin, ka ndodhë plët, ka plët rasi, si, jo veçune. Kafuna ka treguar gjithashtu edhe copëza nga jeta e ti, ku ka thënë se vitën më parë, ka jetuar në Tiranë për një kohë të gjatë, ndërsa sot tregon se si është për të ky rikthim. Të si është të rikthesh në Tiranë? Gjithmonë shumë mirë. Edhe gjithmonë është të ndrejtë shumë ma mirë, me turizmin që është nivel shumë të lartë, se unë përnoj edhe si turist guide, kështu që jam verës, jam verës dhe mirë, pa. Pra i bën të dyja në të një të kërë, kështë ka bërë të ndash me disë dy profesioneve? Po, shiko, muziken e kam bo, sidomos 3 vitet e fundit pas Covidit, e kam bo si hobi. Pasion, pra. Pasion, sepse kur po bohët si pun, pastaj po bohët me stres, pe merë... Për edhemi, baza jo të është tourism guide, në këtë dhe forma. Tash për tash po, po se ditë pastaj. Se takon grupit dhe turneve në përbot, këngëtari nga Kosova tregon më tepër. Përgjithsisht jeni të bazuar në përmjet turnesh, festivalet një kostisht? Jemi pjesë nga kanë bo një thire në Gjenevë, jemi në thire një festival që është që bo që 46 vjetë, edhe që në shqit biletat më rana 21 minutave, 215.000 bileta. Jo për mu, për të gjitha ta, për gjitha organizimin. Edhe është një pej festivali më të mdoje që kemi marrë pjesë si band. Ka me pasë turnej në Kroaci, Serbi dhe në Sloveni. Jemi të planifiku me bo albumin e tretë.